Vllaznia ka fituar derbin e Shqipërisë përballë Tiranës në Selman Stërmase, ka qenë gol i shënuar në minutën e 82 nga Erdenis Gurishta, në të parin kontakt me topin, pas aktivizimit në fushën e lojës. Një gol që duke shtuar edhe atë të shënuar nga pika bardhë e penaltis me autor Olsi Gocajn, i dha Vllaznis fitoren e merituar me rezultatin 1-2. Ndeshja vlefshme për javën në 27 të kategorisë superiore, prodhoi jo pak emocione në fushën e lojës. Në fushë shfaq një Vllaznie mirë organizuar, që edhe pse nisi më mirë se Tirana ndeshjen, vendasit arritën të marrin iniciativën për disa minuta, madje edhe të shënoi një gol me kokë, që anullohet nga gjyqtari Fierak Emirion Sino për prekje të topit me dorë. Më pas, fale dhe sigurisë që jep në ruajtjen e portës së Limaj, pjesa parë mbyllet me rrjeta të paprekura për t'ia lënë emocionet më të shumta 45 minutave të dyta. Kjo pjesë nis në mënyrën më të mirë për Shkodranët, kur përsëri arbitri është protagonist, por këtë radhë në akordimin e një penaltie në favor të Vllaznis, pas prekjes së topit me dorë brenda zonës bardhë blu. Pas 2-11 metrave të fundit të ekzekutuar nga Bakaj, një i shënuar dhe një i humbur, Cungu u dhën Gocajn, i cili duke shënuar në minutën e 55, kalon në avantaj Vllaznin 1-0. Vllaznia vazhdon të luaj mirë, duke qënë shumë afër dyfishimit e avantajit, me një gjuajtjet përkryer me kokë të Bicajt, që po aq mjeshtërisht grushtohet në korner nga portieri Tiranës Lika. Vllaznia, që në pjesën e dytë është freskuar me aktivizimin e të riut Rubin Hebaj, vazhdon të jetë potente në fushën e lojës, megjithatë, në momentin më të mirë të saj, një gabim në prapavi nga ana e kuqebluve i jep mundësi futbollistit me ngjyrë Çize, që në minutën e 80 të barazojë rezultatin në 1-1. Tiranasit nuk kanë kohë të gëzohen sepse pas vetëm 2 minutash vjen goli i dytë dhe i fitores për Vllaznin, me autor mbrojtësi Gurishta, që me një goditje mjeshtërore me kokë çon në rrjet një top të krosuar po aq bukur nga kolegu i tij Kruja, që të dy të aktivizuar në fundin e takimit. Minutat në vazhdim, edhe pse vendasit i bëjnë të gjithë përpjekjet të paktën të shënojnë golin e barazimit, kuqeblut arrin ta menaxhojnë lojën në mënyrën më të mirë dhe vërshëllima përfundimtare kryesorit Sina pas 4 minuta shtesë fikson fitoren e merituar të Vllaznis me rezultatin 1-2.